Nuk përjashtojt mundësia i që dënimi me vdekje për sakine, për mes goditjes me gur, i pezulluar në korik të vitit e kaluar mund të anullohet. Lami është dën nga një zyrtari lartë në një gjykat i raniane. Si pas ti, egzistojnë e ndi disa dyshime në lidhje me provat për fajsin e gruas. Sakine, Mohamadi Ashtiani u dënua me vdekje në vitin 2006 për vrasin e të shoqit dhe me goditje me gur për shkelje të kurorës. Në një janar, Sakine kishtë marlej nga burgu i të për të parë djemë të saj dhe për të drekuar me ta, por më pasu shfaq pa dhe në i konferens shtypi që i befasojo pa gazetarët e cila është kthyer në një simbol të mbrojtjes së të drejtave të njeriut, u shpreh se kërkon të lihet e qetë, ndërsa deklaroi se do të hedhën gjyq dy gazetarë gjermanëz Bild për shkeljet e privatësisë së saj.